Përshëndetje Denisa, që prej orës 13 grupi parlamentar i Partisë Socialiste është mbledhur në ndrejtimin e kryeministrit të vendit Edi Rama, sikurse ishte kërkuar më herët nga deputetët e kësaj force politike, sot janë thirrur të raportojnë për mënyrën se si po zbatohet programi i qeverisës dhe për reformat që kanë marrë ministrat. Burime të sigurta të Ora News bën me dije se aktualisht në grupin parlamentar socialist po raportojnë tre ministra: ministri i zhvillimit ekonomik Arben Ahmetaj, ministri i energjisë Damian Gjiknuri dhe ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, të cilët do të sqarojmë pra përpara deputetëve masat kryesore të cilat kanë marrë në ministrit e tyre, projektligjet kryesore, por sigurisht edhe çështjet që kanë shqetësuar qytetarët dhe që ndoshta ende nuk kanë marrë zgjidhje, duke dhënë edhe argumentat pse. Kujtojmë që vetëm 2 javë më parë janë shtuar zërat në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, të cilët kanë kërkuar arsye se pse ministrat nuk jepnin sqarime përpara deputetëve, dhe vetëm 2 javë më pas është kthyer pra në normë e drejta që kanë deputetët e grupit parlamentar për të thirrur, për të dhënë sqarime ministrat e kabinetit qeverisës. Nuk përjashtohet gjithashtu mundësia që në mbledhjen e grupit parlamentar socialist të ringrihet sërish çështja e zgjedhjeve në Partinë Socialiste, sikurse tashmë do të fillohet me për zgjedhjen e strukturave drejtuese dhe me zgjedhjen e delegatëve. Një deputet i Partisë Socialiste shkruante sot në rrjetin social se ditën e shtunë do të kemi zgjedhjen për delegatët, të cilët do të përfaqësohen në Kongres. Kujtojmë që do të jenë këta delegatë, të cilët do të votbesojnë kryesocialistin Edi Rama në mandatin e tij si kryetar i Partisë Socialiste. Të paktën deri në këto momente ky është propozimi dhe varianti që është vendosur. Kujtojmë nga ana tjetër që ka dhe një thirrje të vazhdueshme nga deputeti Ben Blushi, të cilit i është bashkuar edhe zonja Mimoza Hafiz, deputete e Shkodrës, të cilët kërkojnë zbatimin e statutës dhe hapjen e garës për kryetarin e Partisë Socialiste. Ndërkohë, Klea, është një mbledhje që po drejtohet nga kryetari i Partisë Zoti Rama? Po, nga kryeministri i vendit Edi Rama, i cili ka ardhur këtu në Selin Roz rreth orës 12:25 minuta. Ndërkohë, të tjerë ministra sikurse ndodhi me një prani të tyre në mbledhjen e një jave më parë, janë të pranishëm përveç tre ministrave që natyrisht janë pjesë e kësaj? Ka edhe ministra të tjerë të kabinetit qeveritar, por vetëm këta tre ministra sot do të raportojnë përpara grupit parlamentar. Me sa duket, gjestat janë që në çdo mbledhje të ekipit parlamentar, ministra të ndryshëm të qeverisë të thiren për të dhënë sqarime për para grupit parlamentar. Mirë, Klea, do të jemi sërish bashkë edhe në lidhje të arpasershme për të parë nëse do të ketë deklarat për media nga Zoti Blushi, si gjithnja, apo edhe të tjerë deputet apo ministra. Pritet që të ketë komente dhe ne sigurisht do të jemi live. Faleminderit.